Pjesë e diskutimeve dhe përplasjeve për ndihmën ekonomike prej 6 muajsh është edhe 6% shi për familjet më në nevojë. Sipas shkëlzen Mustafarajt, përgjegjës për ndihmën ekonomike pranë bashkisë Shkodër, faji vijon të sillet nga shërbimi social tek bashkia. Megjithatë, 6% shi përfshin një numër shumë të vogël familjesh, ndërsa nevojat janë shumë të mëdha. Nga afërsisht 50 familje që përfshin 6% shi, nevojat e familjeve shkojnë në shumë më tepër. Topi futbollit që posillet në dy anë, bashki shërbim social, është edhe pjesa 6%. Të 6% që duhet shpjegoj, që bashkia, administrata bashkisë, aplikoj, si mas vendimit këshirit ministrave, aplikoj pranë këshirit bashkisë, kriteret për të kriju mundësin e familjeve më nevoj. Dhe mbi bazën e këtyre kriteret, duke qenë sepse nevoja ishte 10 fishe, dhe me këto kriteret, që në kriterin e parë, dilshin që duhet përfshirëshin 200 familje, 300 familje, 6% që ishte i racion me 50 familje, prandaj, janar, shkurt, mars, derin, prill, administrata bashkë me komisionet në këshillë bashkisë, hasin vështirësi. 6% që është vetëm një 20 dhe si e till nuk mulon të gjitha nevojat e familjeve që kërkojnë ndihmë ekonomike, kanë arritur të përfshihen vetëm një numër i vogël i tyre. Nuk ka më çatuhet bashkia, sepse shërbimi social të gjithë nevojtarët, të gjithë allogjit i thotë shkoni te bashkia 6%, ç'është 6% që vetë 6% që do të thotë një 20-ta. Bashkia e amortizoi këtë. Jemi shumë të ndërgjeshëm që kemi shumë e shumë. Përveç këtyre që kanë ritmu përfshi, ka shumë mosha thyra, ka familje me 1-2 antar, 62, 65, 59 vjeç. Po kaç është? Ndihma ekonomike që prej muajit janar është kthyer në një problem shqetësues pas aplikimit të skemës së re. Shumë familje kanë mbetur jashtë me justifikimin se nuk plotësojnë pikët.